Për kënë ke vlerë? Për qikë, po dhe për grua. Qka simbolizën këtë ditë për ty? Diçka e veçantë, se unë mendoj që kjo është vetme ditë që duhet të respektojmë, se është mjaft e veçantë, se nëse gjinim në shkullore, duhet të respektojmë edhe gjinim e kundër, në këtë rast të të marësin ditën e kundër.